Konsiderohet si super vetur, ndërsa të tilla janë shumë të rralla aktualisht. Vetur e përshtatshme për off-road, por që në të njëjtën kohë ofron luks dhe rehati të rrallë në vozitje. Këtu ju përshini një G-klas, është 6.3 AMG. është më i veçantë se G-klasa tjera për arsye se është i dizajnit LUMMA, është diçka një markë speciale se për momentin ka jenë shumë të rrallë dhe gjiten shumë pak. Sidomos Zvicër, për momentin as nuk ka, jenë shumë të rrallë. Cilat janë specifikat e kësaj veture? Kjo është një motor 6.3 i AMG-s, original, do me thonë është i bom prej Mercedesit, po është edhe i bom tuning prej markës LUMMA. është G770 me 770 kuaj fuqi. është i vitit 2020. Ky ka kushtu 300.000 franga. Dashuria dhe meraku për veturat ka filluar prej fëmijë dhe para se të ketë një të tillë, kishte edhe mjaft të tjera. Unë ju mle rrit në Kosovë, në moshën 20 vjeçar jam shku në Zvicër, prej se i vogël ju më kanë marak. Kerri parë u kanë me shoqni, se e kem nëreq këtu në Kosovë, u kanë një askon 20 e tipit vjetër. E prej ati momentit ka fillu domethënë pëlqimi i kerrës si në moshë të re. Masanej ku jam shku në Zvicër, kum pas Golf 2 G60, masanej Golf Kaç GTI, edhe kem vazhdu me E-klas, etër BMW 7, etër me S-klas, 63, edhe tash im nol në G-klas. Do më thonë për kerrë sportive është kerrë i parë, se është kështu Jeep, mu më ka pëlqy ekstrem shumë, edhe ju kisha preferu me ble, se shumë kerrë i mirë, o diçka i veçantë, si në vozitje, në çdo send. Përveç çmimit mjaft të lartë, kjo është një veturë që para se ta bleni duhet të mendoni edhe për shpenzimet që ju vinë me të. Është shumë i shtrajt, për arsye se harxhon shumë, do me thonë, po shkon prej 20 deri në 30 litra, 100 km i ka se harxhon. Varet edhe çush i vozit, sa jep gaz. Po më varet se ky për momentin e ka gratis servis prej Mercedes Garage. Veç ato, për shembull, këto shka janë gjana të lakta si uli e sem, ato i pagun, shkon deri 1.000 kusur franga, ama duan gjana tjera i ka gratis. Hala, so është kerri i ri. Me thonë drejtën është hera parë si vjetë që i marrë pushim motor në Kosovë, reagimi është ekstrem, komplimente prej njerëzve që më shohin rrugës. Jam shumë i kënaqur.